Gazeta Shqiptarja.com ka zbuluar fakte të reja të implikimit të Genci Ballës, i njohur edhe si Imam Abdurrahim Balla, në dërgimin e shtetasve shqiptar në Siri pas fillimit të luftës civile. Këtë herë bëhet fjalë për një djalë 6 vjeçar, i cili është djali i njërës nga 4 nuset e tij, e cila e ka fëmijën nga martesa e saj e parë. Fëmia me inicialet FM ndodhet prej 2 vitesh në Siri dhe babai biologjik i tij Zamir Mani, një vit më parë u drejtua gjykatës për të kthyer djalin, pas ishte larguar pa miratimin e ti. Gjukata e Shkodrës e dënoi me 1 milion lek balën, ndërsa i ka kërkuar të jëmës Almira Kastrati që të shlyej detyrimin duke e sjell djalin në Shqipëri, në mënyrë që të mund të takohet me baban biologjik çdo të premte. Zamiri ka hasur kërcënime me jetë gjatë këtij procesi dhe në janar të vitit të kaluar, ka kërkuar edhe urdhër mbrojtjeje. Balla u arrestua javën e kaluar së bashku me 7 persona të tjerë imam dhe besimtar musliman, të akuzuar si pjesëtar të një rrjeti që rekrutonte besimtar musliman për t'i dërguar në luftë për krah grupeve rebele ndaj regjimit Assad në Siri. Tetë arrestuarit janë lënë në burg pa afat nga gjykata e krimeve të rënda për akuzën e nxitjes së terrorizmit.